Salibirisha pa përdor të gjitha manovrat e hapsirat e ligjit për të mos ju bindur urdrit të SPAK për të paraqitur tek zyrat e tij. Prej 21 tetorit, kur SPAK lëshoi urdhën ndalimi për të dalë jashtë territorit, Berisha një herë duke u mbrojtur pas kushtetutës e më pas pas lojrave me avokatët, ia ka arritur të mos shfaqet tek SPAK-u. Në vend të kësaj, ai ka bërë dalje nga Selia Blu që e ka marrë me forcë, por edhe nga kryesia e kuvendit Cik TTH-n, së bashku me grupin e deputetëve që thonë se luftojnë për të kontrolluar qeverinë përmes disa kërkesave për komisione hetimore parlamentare. Nuk kam asnjë njoftim. Por deri në çfarë pike mund të fshihet Berisha? Edhe një mundësi ka që ja lejon ligji, atë për një njoftim të dytë nga SPAK-u, ose më pas do ndryshojnë rregullat e lojës dhe këtu mund të ndërhyjë kuvendi për t'ia hequr imunitetin. A mund ta sfidonte majoranca duke u mbledhur më një herë në kuvend dhe përmes një mbledhje të Këshillit të Imuniteteve ta hiqte pengesën pas së cilës shkapur Berisha? Jo, për sa kohë nuk ka një kërkesë zyrtare nga SPAK-u. Por ndërsa vetë majoranca duket se ja ka lënë Berishën plotësisht SPAK-ut, të paktën për momentin, Lulzim Basha është duke qëndruar larg zhurmës së demokratëve. Basha ka lënë plotësisht parlamentin, nuk ka patur asnjë reagim të drejtpërdrejtë për Sali Berishën. Por këtë të hënë doli shkurtimisht në rrjetin e tij social Facebook për të lajmëruar se ka hedhur një hap të madh kundër të korruptuarve në politikë. Projekti që është depozituar nuk ka asnjë alibi. Tani është momenti që përmes votës tyre çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë të shprehet dhe të mos fshihet. Dhe përmes votës për ligjin për vetimin e politikanëve, ti tregojmë shqiptarëve se kush janë politikanët e korruptuar që duhet të largohen e të lënë mandatin e tyre. Drafti është thënë se ka disa ndryshime krahasuar me një projekt ligj që vetë Basha e trumbetoi me të madhe dhjetorin e 2018-s, që është rrëzuar që atëherë. Për Basha vjen të këmbgul sërish për këtë iniciativë, edhe pse krahasuar me 2018-ën, numri i deputetëve të tij është kurur në vetëm 10 ligjvënës që shkojnë pas tij.